Kërkesën e ministrit të Brendshëm Sander Leshaj në Komisionin e Sigurisë Kombëtare për rritje të pagave për efektivët blu, kryu i sindikatës së policisë Sadedin Fishta e konsideron të vonuar dhe ngreshqetësimin e borxheve të prapambetura. Fishta thotë se që prej fillimit të pandemisë janë miliona lekë të dietave që policët nuk i kanë marrë dhe kjo ka rënduar direkt në xhepat e tyre në këtë kohë pandemie. Para kjo është një kërkesë e vonuar e ministrit Brendshëm. Dietat e punojësve të policisë, secilat sot ne është problemi numër 1 që ka sot ministri i Brendshëm, drejtori i përgjithshëm, ministri i Brendshëm dhe njëkohësisht edhe qeveria. Të rrinë një vit pa pagesë që nga janari deri tash pa u pagu dietat punojësve të policisë është një paradoks. Kreu i sindikatës së policisë thot se në një vit elektoral si ai 2021-shit, puna e policisë do të shtohet dhe pagesat e kësteve të prapambetura janë nevojë emergjente. Ajo është më elementarja që duhet bëjë sot qeveria, që t'i arrisin, sepse jemi para një fakti, që jemi para një pandemie, që sa vjen edhe rritet edhe punojës të policisë, krahas të detyrave që kanë sot, dhe shtohet detyrat edhe në bazë ligjit për zgjedhjet, vitin që vjen. Kështu që përsëri këtu parashikohen që të ketë edhe bingarkes pune prapë për punojës të policisë. Në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, ku diskutohej për projekt buxhetin e vitit të ardhshëm, ministri Lesha e konsideroi punën e efektivëve të policisë të vështirë për gjatë muajve të fundit, ashtu si të mjekëve. Lesha u shpreh se duhet buxhet më i lartë pasi policia ka qenë që nga dita e parë në ballë të pandemisë.